200.000 euro për mua nuk është njerëz. Dhe me mua ke ngel kjo fjali. S'ka problem aty le të ngel me ty. Kur them 200.000 euro, që po marrin 200.000 euro në tim. Kaq. Ja, kjo është ndryshe zemrën. Kaq, atë e shpjegoj unë pastaj. Atë e shpjegoj unë. Kjo është ndryshe llogarisë unë siç di unë ta llogarisë. Po mënyrë, pra tjetër. Po, po mënyra si flasim është ndryshe. Po, kjo çështë. Atëherë, unë flas ndryshe, ti flet ndryshe, ti s'do të tregosh mua si të flas. Unë s'e shoh si të tregosh mua si. Debati që keni bërë ju të tresh mos e vërtet. Unë ke ardhur të distancuar, ky është. Pas ke ardhur ti të më tregosh mua si flas, po jo më zemra vogël. Dil bëj çfarë dush? Je në rregull. Kush është të distancuar mua si? Ç'është po mendon? Me ty ja, me ta. Nuk shiko, kjo gjë po planifikohet. A kupton se ka ardhur me plan? Ka ardhur me plan që t'afrohet, marri çik vëmendje, edhe të filloj këto lojrat e vogla. Mu këto gjëra, mu këto gjëra. Me ditë çton fond. Nuk më pëlqejnë. Pa kështu, pa keq kuptim as pa kur gjallë, vetëm do të diskutojmë se dëm nes. As nuk e diskutoj. Jo me ty. As nuk e diskutoj. Jo, Rozej, nëse do me folë diçka në lidhje, një sekond folë. E distancume me... Nëse do me folë diçka në lidhje me qëtë raport, do të folë diçka. Qëndroni me njëri tjetërin. Qëndroni me njëri tjetërin për sytë e mirë, sepse po ju përçan. Jo, kur kur së në më përqo... Jo në martes, jo, jo. O, do të ma, do, bo, bo. Më në përqo, asë në loj, asë në martes, asë në martes, asë që më shkoj me një, bile. Jo, do falim dhe e qëtër. Jo, jo, martes, për zotin sa shpejt e tregojnë rrobat të kohën, edhe fytyrën. Edhe e kuptoj në një pjesë, por gjithsesi nuk unë personalisht nuk e mora as personale, se më lojë edhe personale me shpirt, nuk ishte personale, se është. Është një lojë nga vllai i madh. Shipe, në momentin që është një lojë nga vllai i madh. Shipe. Qëndro. Po i vllaza që do. Unë nuk jao që këtë për këtë fjalë. Mes roz, vesh Elida, vesh pak. Unë kum po tani bashk, vesh nëse. Po më tregonte mua edhe për pjesën e liderit, a kupton? Po më tregonte mua nëse do jesh ti lideri, duhet të jesh mbrapa, po më tregon mua se si do luaj unë. Ja, po më tregon. Se si duhet të luaj unë? Që ti, që ti duhet po kam unin, më punin e kam, e kam. E kam se për mua po flet. A fole për mua? Po fole për mua, unë do të flas. Unë kum po tani bashk, në moment që kjo pjesë, që kjo pjesë e dyshëshim dal loj. Ju ka zëj që me të dyve jenë më ju përishni me mëna. Unë se kam loj. Si kush loj, loj. Ty po se po, po kjo, të më thonë kjo është rëzë, për ty pranohet. E dhe njërë nuk e të gjëva pjëtë si. Të duket loj? Të duket loj? Thash, në moment që... Më shifë në sy, të duket, okej, të duket loj. Në moment që e shot që del. Të duket loj? Në moment që e shot që del. A, nga mu se ke loj? Pyrja dhe ishë nëse, kjo që po përmë ne është loj? Në nuk është loj, mu së po më qëfarë, kjo. Jo. Zero. Nga mu, jo, jo. Zero respect. Në moment që e shë. Zero respect. Në botën e të bashkë shqipe. No, promise. Po, sepse kanë që shatë. Promise. Jo, jo, unë e se besaj këtë sanë që është lëshu. Me qatë ata një, me qatë ata një. Nuk jam të dyshu, në moment që del lojë. Me qëpa, një me nuk ishin shanset, ti dha shumë shanset. Ti dha shumë shanset. Në moment që del lojë. Që ma se një si person i ri. Jo, e ri dati si person i ri, do me thë, të më kapet mu. Të më kapet mu për lojë. Duhë me vetëm, o zdu më në përgjë. Me qarë erdi kjo më në për të parë, i dhe që zë kësaj. Jo, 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 s'ka lidhje, tu ka lidhje, se të ka lidhje, tu ka lidhje, se të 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 ka lidhje, Për shata do shta me... Dhe sinqerisht tash kjo është akumuluar për 3 ditësh, që po shikoj që kjo të nxjerr si ushtar, kupton? No, se më shtarë. Kjo është nxjerr ti si ushtar, më je. Ai terrorizimi. Sqaroj kur dush. Je në terrorizim. Në momentin që ti provokohesh as let, jo, jo, përdoret kjo. Okej. Përdoret çdo gjë kundër teje pastaj. Jo, zemra, për mu është plus kjo që po bë. Jo, për shembull kur dikush e di pse është plus, u thosh, u thosh jo, se jam martu pse po i dor. Kaq. Në në kjo është plus për mua. Sepse këtë e bëri që se do të dëgjohet, a kupton? Gjasme do të dëgjohet që